bëni, qoftë një festë që t'ju sjell begati, t'ju sjell shëndet dhe t'ju sjell shumë dashuri për të gjithë. Gëzuar, gëzuar mbi të gjitha. Çfarë ju urojmë shqiptarëve? Para, para. Moj, edhe në ditë feste ti e prish. Po si, po shëndet, moj shëndet, se kur ke shëndetin i ke të gjitha. Po shtua shoku Fiori, po shtua para, para. Po para se shëndetësia thonë jo, është falas, po nuk është falas shoku Fiori. Atëherë Rozi ju uron para, ndërsa unë ju uroj shëndet. Ja, kështu, Rozi. Para e shëndet pasi gjithmonë, para e shëndet. Unë kam disa pyetje për ty, po do të të tregoj. Shikoj pyetje, pasi, pasi ti tregojmë shqiptarve, se çfarë kemi transmetuar në bum një vit më parë. Krishtlindjet e shkuara. Ta ndjekim? Sa të reja ishim. E... Mirëmbrëma, mirëmbrëma, mirëmbrëma. Dhe mirë se vini në bumë. O, po është muzika, muzika, Fiori, muzika. Kina pritëm pa muzikë, duke dhe pantarë syesh me po. Pra, bukur. Ta kaloj sa më bukur po, pranë familjarëve të tyre, me njerëzit të tyre më të dashur, duke ndarë dhuratat, gëzuar këtë Krishtlindje, qoftë e bardhë. Sa më e bukur dhe sa më e dashur për gjithë ju besimtarët e katolik. Rozi edhe ortodox, të gjithë ata që festojnë Krishtlindjet, ta gëzojnë. Histori, Rozi, që ti se ke dëgjuar kur. Gojdhëna, do me thënë, ha? Lëre. Historia që do të tregojmë nis më 4 korrik të vitit 1964. Fëmijës që lindi ju paratha nga zanat se do të bëhej më i rëndësishmi për një vend të vogël të quajtur Shqipëri. Dhurata ime është ajo e bukurisë. Kur nisën përmbysjet e mëdha në Shqipëri, Edi nisi të bënte pyetjet e parë. I kujt është ky fëmijë që bën të tilla pyetje? Ai kërkoi të hynte në këshillin e lartë të priftërimve që sapo ishte formuar në Partinë Demokratike. Por ata, duke mos i kuptuar idetë e reja të Edit, nuk e lanë të hynte. Jo pak herë ai shprehte inatin e tij kur punët nuk shkonin mirë. Që na ka sjell? Pse është zemëruar? Dhe me këtë inat në zemër, ti e ke kthyer rishter dhe kusarrësh. Edi largoi nga Partia Socialiste Fatos Nano. Dhe shepujt e ti sot përpiqen të na e paraqesin Edin si Skënderbeu. Është Edi Rama, ky burri këtu, Skënderbeu. Por ne e dim që ai është më shumë se kaq. Ai është, është baba gjyshi. Po, është baba gjyshi që shpërndan sadaka për popullin. Ha, sa bukur. Po, çfarë sa bukur. Për Krishtlindje thotë mund të bëjmë shumë gjëra, mund të duam më shumë, mund të dhurojmë dashuri më shumë, mund të ndihmojmë njëri tjetrin më shumë, mund të jemi energji pozitive. Sigurisht dhe mund të falim. Sot është dita kur mund të falim të gjithë ata që ndoshta ndonjëherë dhe na kanë bërë diçka të vogël. Gjithsesi, hapeni zemrën dhe falni të dashurit tuaj. Të kam falur. Po pse, ç'të bëra unë që më falësh ti mua? Po, po, që qendër ka kështu. Ti po të më falë ndonjë lek shoku Fiori për Natale. Ja, ti ke, lekët e ke. Po si moj, po si mendon për gjëra materiale moj në një fest kaq shpirtërore, në një fest kaq të bukur. Sepse po patë lek shoku Fiori, lumturinë jo, arrin. Jo, vazhdoj të them që po patë shëndet arrin lumturinë. Po patë lek shoku Fiori merr një aeroplan dhe lumturinë arrin më shpejt. Oh, do vi dita, do vi dhe dita jon Rozi. Por unë duhet të të bëj një pyetje. Filloj pra. Si thuhet, gëzuar Krishtlindjen apo gëzuar Krishtlindjet? Krishtlindjet apo Krishtlindjen? Krishtlind... vitin e ri. Kush ma mori i shishën u them? Se për ndryshem lodha kolektivin dhe do të bëhet kërëtia do të bëhet. Krishtlindjen. Krishtlindjen, me. Bravo! Krishtlindjen. Krishtlindjen. Ti matë inteligent. Krishtlindjen. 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 Mato njëri kolos. Krishtlindjen. Krishtlindjen. Krishtlindjet apo Krishtlindjen? Krishtlindje. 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 Krishtlindje.
Zor Krishtlindjen. Ndoshta nga që janë disa Krishtlindje vit pas viti, Krishtlindjet. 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 Po. Okay, gëzuar me gjithë ju. Krishtlindjet. Gëzuar Krishtlindjet. Njësoj janë për mua. Krishtlindjet për gjithë. Krishtlindjet. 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 Nuk e di fare. Pa herëm i madh. Jam musliman. Unë i them gëzuar festa të gjithëve. Dashing through the snow. Asa atmosfere bukur. Or the fields we go. Sa qe. Më shkoj jeta duke festuar me shokun Fiori, nuk jeta me një shok tjetër. E ku ka më mirë se sa me mua, më rozi. Po, s'ka më mirë, s'ka më mirë. Vetëm fëmijë nuk bëjnë dot bashkë shokun Fiori, pas të tërë të tjera ti bëjnë. Mos thuaj kështu sepse ke qenë mes njerëzve. Dhe të kalosh Krishtlindjet mes njerëzve duhet të jetë vërtet bukur. E ke parë shoku Fiori që ka dalë një modë e re në Shqipëri? Çdo gjë i jepet me qira. I jap me qira apartament tre dhoma e kuzhinë me pamje nga deti. I jap apartament në Prishtinë afër Durrësit. Po, i jap fustanit me qira. Por ajo që ne kemi kërkuar me qira për datën e Krishtlindjeve është një gjel deti me qira. A do të na japin qytetarët një gjel deti me qira vetëm për mbrëmjen e Krishtlindjeve. Ta ndjekim. Përshëndetje Fiori, jemi tek pazari i ri. Më mirë të them tek harku më i ri i pazarit të ri. Shqiptarët nuk kanë para për të blerë gjela. Të kontrollojmë mos ndoshta këtu gjejmë ndonjë vend ose dikë që jep gjela me qira. Na ndihni. Gëzuar festat. Gëzuar dhe juve. Kam dëgjuar që këtu vërdall shëtisin një 2-3 gjela. Po kështu gjela ka sa dushë vi vërdall, po gjela nuk ka. Xhaxhi, prisë do vi aty. Hajde Xhaxhi. Ka një dyqan ku ka gjela me qira? Jo, këtu s'ka. Po si t'ja bëjmë se nuk e blejmë dot, e dua vetëm për 2 orë. Nuk kesh, duhet të kesh. Po nuk njefrin shok në gjë që ma jep gjelin me qira. Jo, jo. Ti nuk jep gjela me qira. Jo, nuk e jap, nuk e jap. Xhaxhi, si t'ja bëjmë, na duhet një gjel 2 orë me qira. Shkon në Baldush, atje japin me qira. Ti e ke bler gjelin? Unë ma vu, da marr me qira. Dua një gjel për 2 orë. Hajde se ka ki plaku. Hajde këto. E ka ki për 2 orë. Kemi një orë që vrapojmë dhe ende nuk kemi gjetur një gjel me qira. Dhe lupa, ka dektu, ajde këtu. E ke blerë gjelin në... Shta koma shpejt. Ke lek për të blerë? Kam. Të dashur, ke? Jo. Më zgënje se do të dalë ftyra në televizion. Dyqan që jepen gjela me qira, di? Jo. Do marr informacion dhe të thej përgjigje. Ti the që ta blej gjelin. Të më japësh me qira 2 orë mua? Ta jap, po do ma kthesh ashtu si do ta jap. Sa lek do më japësh për 2 orë? Pa lek fare. Prit, ajde, kapa një ninja me, kapuç. O çuni, prit, o çuni, prit. E ke bler gjelin e vitit 3? Jo. Do ta blesh? Ja, da ble. Do më japësh një qira 2 orë? Da ja puna. Sa lek? 5.000 lek. 5.000 lek, e? A këtë 2.000? Jo, fare. Po ti do më japësh gjelin tënë me qira? Po, pse jo? Unë dua një gjel me qira 2 orë për vitëri. Duam që ta këndoj. E do një gjallë atë gjelin. Vjera ime pa tjetër që do t'a jepte me knajsi të këndon të gjeli saj për ty. Do na këndoj dhe gjeli i Brunës. Gjelin e vitit 3 e keni blerë në shpi. Se kam vindu këmë e remur me ato pur. Nuk mesh me gjela. Mesh me pula. Kishe një shok aty që të merte me gjela vetë me pula. Më duhet gjeli para se ta therë në një 2 orë me qira për të më kënduar në një fest. Do ma jepni? Po, pa tjetër. Edhe një tjetër kështu? E keni blerë gjelin e vitit të ri? Kam vete, rris vete. Kush e di si është bo kabriolet fare? Jo, 9 kile. 9 kile. Më duhet një gjeli gjallë 2 orë me qira. Do ma japësh e mpa fjallë. Faleminderit shumë. Kë kemi këtu. Mickey Mouse-in. Keni blerë gjelin e vitit të ri? Jo, se kemi blerë akoma. Do ta blesh? Po, pa tjetër. Kërkon një gjel 2 orë me qira për të na kënduar në një fest, do na jepni? Po, pa tjetër. Sa qiraja? Pa lek fare për ju. Oh, faleminderit, një puthje për ty Miki. As mami se ka blerë gjelin e vitit 3, ha? Ja. Po nëse e blen, a mund të më japësh 2 orë para se ta therrni me qira se duat më këndoj në një fest? Ti japi shokun tim për të këndoj. Si ka emrin ai shoku?
Paci. Paci Bugatti, natën e vitit 3 të presim. Të ta jap unë gjelin, do ta gjej unë gjelin. Po gjel keti, ke gjel? Jo. Di që ku kemi gjela me qërane për një 2 orë? Jo, nuk e di me të ndrejtëm, me qëra jo. Kur ta blesh, do na japësh tënd një 2 orë me qëra? Po. Di në një dyqan ku jepen gjela me qëra? Te Komunë e Parisit. Në shkon erë. Do me japësh tënd, që duat e gjallë? E, po mirë, ajtë merë. Ma japësh gjelin tatë një 2 orë me qëra? Po. Do me japësh? Ta japë. Tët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 ë
filloni natën e vitit të ri? Në 9 zakonisht. A mund të më hapësh gjelin 2 orë më shira tëndin? Patjetër. Sa le? Çmimi diskutosh. Gjelke? Gjel jam vet. Fuck. Mort më martu me një nusë e Tiranën, po s'po çoj kërkon. Po si gjën doti se ti s'pas ka as gjel. Po më e kam. Fuck, fuck, fuck. Ti po më tregu gjelin ku e ke. A ti më. Fiori, fiori, fiori. Ne e kishim për gjelin e vitit të ri o njëri. Oh, atë jemi në qendër të Tiranës. Me llogarinë time kemi mbledhur disa gjela me qira. Ndërkohë Fiori duhet bësh gati parat e orëve të gjelave me qira. Dhe për mos ta prishur këtë atmosferë kaq të gëzueshme në studio, në mbrëmjen e Krishtlindjeve, jemi një edicion special i Femzanave. Po, duhet të theksojmë shoku Fiori se si ndjen femzanat në këtë fund vit. Si ndjen ato për Krishtlindje? Si ndjehet një femzan kur i dashuri i saj i dhuron diçka për Krishtlindje? E shohim tani. A ndjekim? Duar lart. Dipiu. Gëzuar, gëzuar martovemi. Dhije drejtë. Sa shumë të ke burrin. Ylli e boril. Përshëndetje gjithë femzanave beqare. Mos u mërzisni që jeni vetë, mos e çani mi kokën. Theni vimja në bord, ktheni gëzuar. Dipiu. Mos guxoj të më thot njëri këtë vit me një burr inshallah. Kaç më them? Për ndryshe, po do t'i them gjithë kalamajve tu që keni marrë tu sot ju, që babagjyshi nuk ekziston. A ashtu doja. Do t'i them grave, do ju them shoqeve të mia xhijave se ku i kanë pa burrat e juaj me goca të tjera. Yeah, Natalia si vudare di piu. Po lajmëro kur të fillojmë mbledhja, ti jap dhe dhuratën drejtorit. Feliz Navidad, Feliz Navidad, te quiero anno di felicità. Feliz Navidad, Feliz Navidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. Ja se po pastroja në qikë qimenë tonë tani të vi. Mua, mua, mua. Nëzire. Qatë nëzire? Më nëzire. E qatë nëzire? Po nuk duat nëzire shatë që mendon ti, mos atë nuk e dua, jo. Aha. Po nëzire më dhuratën në Krishtlindjeve. O, e kam tu dhuratën, do të sjell. Bo! Ja, shpirti im, dhurata, gëzuar Krishtlindjet. Kjo ka 3 vjetë që kemi në banjo këto. Duratën e Krishtlindjeve më tash. Ma në shpirtin e ne Krishtlindje kemi për ditë tani. Ikun e merr durat Krishtlindjesh tash. Ua, sa e bukur sa. Prisë ka akoma, si ve. Të jam për mua. Zero faleminderit, faleminderit shpirt. Faleminderit. Ah, faleminderit. Durata jote? Ja, më shpirt këtu. Ja. Po ne kemi 3 vjet që kemi shpikte. Po ne kemi Krishtlindje për ditë, më shpirt. Ja, për ditë. Unë ti edhe Krishtlindja. Po pësi u e gjovë, zemë, nga të shë.
Çfarë? Ja këtë po kërkoja edhe unë. Kisha gjithë ato kohë që po e kërkoja. Ka me diçka. Se bukur. O zemra, po pse u harxove mo shpirt? Zemra. Ëh. Është dhurata për mamin tim kjo. Për mamin kë? Për mamin tim. O sa mirë ke bër mo shpirt, mo sa mirë ke bër. Ja vesh mamit ngisht, ama e këtu. Këtu maja, tu te gishti mesi që kur ta shohin ato pleqt e lagjes që e kanë qef mamin tat, ta marrin vesh që është martuar me i bos. Ço bosi? Me babën tat pra, je çuni bosi ti. Shumë kjo atmosferë që krijohet në studio ku ka fest, nuk ka mbrëmje, ka është bukur të kështje. Është një mbrëmje festive dhe kështu qofshim për herë të lumtur, të gëzuar. Ne do të çojmë pak në publicitet të rikthehemi pas pak me atmosferën e Krishtlindjes në Boom! Sot është mbrëmje feste dhe ne do të cilim vetëm lajme të mira. Çdo të premte në Boom vjen rubrika Shqipëria pa filtra. Për fat të keq janë me qindra familje shqiptare që jetojnë në varfëri ekstreme. Po sa mirë që në këtë vend jetojnë edhe njerëz me zemër të madhe që janë të gatshëm të ndihmojnë njerëzit në nevojë, sa herë ne kemi publikuar raste të tilla. Vetëm pak kohë më parë në Bum ne kemi sjell rastin e një nëne 32 vjeçare që ka braktisur qytetin e Fierit pasi është ndarë nga ish bashkëshorti i saj i cili ushtronte dhunë të herë pasershme mbi të dhe mbi djalin e saj 6 vjeçar. Për të gjithë ata që nuk e kanë parë, ne po ju kujtojmë historinë. Alkita Çeku tani. Edhe sa orë kishte dita, ai shkonte në polorat e fatit, edhe ato lekë që un punoja për të bler bukë fëmijës, ai më merrte. Nëse un nuk ja jepja, sa orë kishte dita un haja dru, edhe hidhej djalin nëpër mure, e kishte çarrën akurrizi me thonjë, e kishte djegur me cigare. Un jam infermiere me profesion, edhe kam ushtruar për 4 vitesh, kam diplomë niveli të parë për infermiere. Unë dua shumë që të punësohem, por askush nuk më mbështet. Ju bëj thirrje të gjithë atyre personave që kanë mundësi, ju lutem të më ndihmoj. Me çfarë të mundet? Gjithë hapësira që ju keni për të banuar me djalin është kjo. Unë jam detyruar kur laj jenës, do t'i laj ose në mes shtëpisë, se lavama nuk ka, edhe ai domethënë nuk duhet të zbresi poshtë sepse lag këmbët ose lajn lavatra rrobat e derdh thuj se s'ka kanalizim, e derdh mes shtëpisë. E djali është i detyruar që gjatë gjithë kohës të rrinë majt krevatit. Edhe bët shumë agresiv. Ky ishte rasti me reagimet vin tani. Ne jemi pjesë e shoqatës Rahma Music dhe mos pjesën e grupit të cili quhet Mosin Ateli, sa po morën vesh dhe sa u vëmë në dieni për këtë rast, erdhëm gjithashtu të ndihmonin, përsojmë që në ditët në vijim, në muajt e ardhshëm dhe në vitet në vijim të vazhdojë dhe t'i dhurojmë buzëqeshje sa do të vogël cilës do familje. E dashur, kemi edhe diçka të vogël dhe simbolike për ty, përsojmë që kjo shumë të dëvinë në ndihmë të sadopak. Urdhëro. Falenderoj shumë. Kur gjërat e vogla bën me dashuri marrin një vlerë shumë të madhe. Po, është e vërtet, Alketa. Është e vërtet që njerëz, dhe me thënë, ka shumë njerëz me zemë të madhe në këtë botë, që përpiqen të bëjnë mirë dhe të jenë afër atje ku vërtet ka nevojë. Edhe kur vërtet një fëmijë ka nevojë për dashuri, ka nevojë për mirëritje, edhe ka nevojë për gjithë vëmendjen, radhë të parë për dashurinë, edhe ju këtë gjë e keni bërë. Keni sjell dashuri në një fëmijë që është i sëmur edhe në sytë të tij, edhe në sytë e mikave të më lot. Ju sot më bërt buzëqesh. Ju falenderoj shumë edhe Zoti ju a shpërbleft. Shqiptarët janë solidarizuar, shqiptarët kanë kontribuar për t'ia përmirësuar sadopak jetën kësaj zonje dhe djalit të saj 6 vjeçar. Jemi të lumtur që në këtë fund vit ajo e ka tavolinën e saj plot dhe fëmia e saj 6 vjeçar është i lumtur. Le të ndjekim falënderimin e zonjës.
shoqata Debora Dhuron Buzqeshje, njëkohësisht në bashkëpunim edhe me shoqatën Rahma Mersi, kanë shprehur gatishmërim për të ardhur këtu, për të ndihmuar dhe për të dhuruar sadopak buzqeshje. Ju falenderoj shumë. Zoti ju bekoft. Faleminderit nga zemra. Besoj që ushqime do keni mjaftueshëm për disa kohë. Jam shumë emocionuar. Nuk e prisja, Zoti ju bekoft. Shumë faleminderit, ju jam shumë mirënjohëse. Ka plot njerëz me zemër të madhe që përcjellin mesazhin e Zotit. Më mirë janë njerëz të thjeshtë që përcjellin mesazhin e Zotit dhe kanë një zemër shumë të madhe, sesa një shtet që nuk bën asnjë gjë për njerëzit vërtet shumë nevojë dhe për fëmijët jetim. Zoti ju shpërbleft me gjithë zemër. Shumë faleminderit. Një tjetër rast, zonja Majlinda Shehu jetonte me dy fëmijët e saj në kushte vërtet ekstreme. Vetëm me 4.000 lekë të reja në muaj ndihmë ekonomike duhet të siguronte jetesën për vete, duhet të siguronte jetesën për fëmijët e saj dhe mbi të gjitha kujdese edhe për vajzën e saj që vuante nga anemia. Të ndjekim pak rastin për ata që nuk e kujtojnë, ndonse ne kemi transmetuar vetëm 5-6 ditë më parë. Kjo ndërtesë, gjysmë e rënuar, është shtëpia e familjes Shehu. Frikom t'jetoj që apëj, dhe ja këtu këshu janë për këtë gjeti. Nuk keni asë një mundësi për t'i regulluar? Shka mundësi, ne një dy lypto kemi këtu, pa punë jemi, që të benjë këtu, pa perspektivë. Cila është ngjesi dreka darka për fëmijët? Që ngjesi dreka darka? Qa imaginohet që mëgjezi të besh me ato 200.000 lek drek darka, për të në që është smur, ka anemi, do i laqe, do kuruar, u me që ta kuroj. Mamit më tha që ke probleme me shëndetin. Kur vina shkolla, që lëshoj qande, dy ekstrem në që më dhamin gjojnët. Në njëherë më pije trupi. I laqe të ke marur? Vedhëm njëherë. Para sa kohë shi ke për i laqe? Kur isha 6 vjeqe. Ta njësa vjeqe? 12. Kjo është receta ime që e mora. Edhe këtu thotë të marrësh hekur dhe një vitamin C. Po, unë e grisa se nuk e mirja dot. Ti e grisa këta? Po. Çfarë dhurate do të kërkoje ti babagjyshit vetit të ri? Një pemë dhe ushqime. Ti beson që babagjyshi do ta plotësojë këtë dëshirë? Po. Që ndoqëm, dëshira e Kleos ishte që të kishte një tavolinë fund viti plot me gjërat mira. Një pemë të bukur, një brefë të bukur. Një pemë të bukur për të krijuar atë atmosferën e vitit të ri të Krishtlindjeve. Babagjyshi ka shkuar në këtë familje. Të ndjekim pak se çfarë ka ndodhur. Dëshira e Kleos 12 vjeçare ishte që për festat e fund vitit të kishte tryezën plot, ndërkohë që pema e zbukuruar do të sillte ambientin festiv në familjen e saj. Këtë vit, babagjyshi i vitit të ri për Klean është Bashkia e Roskovecit. Të mbahet mund që a folëm në herën e kaluar, se që më kërkove ti mua? Një pemë. Unë besoj që babagjyshi duhet nga ke dëgjuar në. Ti mendon që nga ka dëgjuar? Se dhe. Pritëse u hap dera. Hap dera, të shofëm kusht të fitani. Ua, sa shumë gjyra nga ka sil, pritë e shikojmë. Shumë mirë, shumë bukur, ju uroj një vit të mbar. Tani janë lodgësimi këto? Apo, çfarë? Po. Kush është gjëja që të kënaqë më shumë?
tjera që thonët. Je kënaqur që baba gjyshi e dëgjoi dëshirën tënde? Po. Cili është urimi që ti ke për krishtlindjet dhe për vitin e ri? Të zor vitin e ri, të ketë mërësi ku do. Të jenë të gjithë fëmijët lumtur si unë. Mami, kjo është një dëshirë që shprehu vajza dhe ne u munduam që t'ja realizojmë sa më shpejt. Faleminderit shumë, ju urojmë gjithë të mirat, punë të mbar. Besoj që dhe trujesën e vitit të ri nuk do keni më pak se të tjerët, por do ta kaloni këtë vit ashtu sikur se ju kishit dëshirë. Po, faleminderit shumë. Dua të them që baba gjyshi i vitit të ri për ju këtë vit ishte Bashkia e Rrëskovecit. Faleminderit. Busqeshje këtyre fëmijëve, por nuk mbaron me kaq. Ka folur dhe nën kryetari i Bashkisë së Rrëskovecit. Të ndjekim pak se çfarë ka thënë. Ndjek. Nën kryetari i Bashkisë së Rrëskovecit i thashë edhe zonjës se këtë vit u bë baba gjyshi vitit të ri për fëmijët. Gëzimet keni gjithmonë. Ne kemi ardhur tek ju sot me rastin e festave të fund vitit, por gjithmonë që gazetarja e emisionit Boom, ajo që na vuri në dieni rastin tuaj, ne urojmë dhe shpresojmë me një kontribut modest që dhe ju t'i ndjeni ngrohtësinë e festave të fund vitit. Dhe plotësojmë dhe një dëshirë të vajzës që kishte për çështjen e femrës. Ju uroj gëzuar dhe shpresoj që 2019 qoftë një vit i begat dhe i art për ju dhe familjen tuaj. Faleminderit. Gjithmonë tradita e ka që tryezës vitit të ri nuk mund t'i mungonte edhe gjeli i detit, pula e detit. Urdhroni, tani gëzuar edhe të mira paqe gjithmonë. Faleminderit. Dhe vitin e ri, se mërkurojmë bekime hare, gëzuar krishtlindjet, gëzuar me ne. Gëzuar krishtlindjet dhe vitin e ri. Fatrës këndoj ploda shuri, gëzuar krishtlindje dhe vitin e ri. Faleminderit shumë, ne urojmë që reagimet të jenë gjithmonë sa herë ne transmetojmë dhe sjellim raste të tilla. Sigurisht se mirënjohja është e madhe për gjithë ata që kanë ndihmuar në këtë nismë që ne kemi gjithë shqiptarët. Në Shqipërinë pa filtra ne do të jemi përsëri në vitin e ardhshëm çdo të premte me Shqipërinë pa filtra dhe ftojmë të gjithë shqiptarët ata që kanë dëshirë të bëhen pjesë e kësaj nisme, le të ndihmojmë shqiptarët që janë në nevojë. Mjafton të telefononi në numrin ton të telefonit 069 600 0002. Ky është kontakti i redaksisë Boom. Për të gjithë ata që duan të na dërgojnë video ose audio, ne jemi presim në redaksin Boom. Sigurisht ne duhet të falenderojmë të gjithë shqiptarët që na ndjekin në këtë festë të madhe të krishtlindjes. Unë dhe Fiori ju urojmë gëzuar dhe qofshi për herë të lumtur. Natën e mirë, gëzuar krishtlindjen.